kanë ardhur të shohin nga afër kampionat e botës. Futbolistët e Kosovës U15 u takuan me futbolistët e kombëtarës gjermane U21, madje nga ata morën edhe nën shkrime. Prezent ishte edhe ambasadori gjerman në Kosovë, Christian Hedz, si dhe pjesëtarët e ekipit gjerman. Si vjet nuk festojmë vetëm 10 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, por edhe 10 vjetorin e marrëdhënieve diplomatike të Republikës Federale Gjermane dhe Kosovës. Ndeshja Kosova U21 Gjermania po zhvillohet në moment shumë të mirë. Sekretari Gjenerali FFK-s shëmbej udhërata me mysafirët, kurse paralajmëron me këtë takuet Kosova. Në shumicën e lojtarëve të Bundesligës, prandaj është kënaqësi e veçantë dhe rasti i mirë që tregojmë që edhe ne kemi lojtarë që spaku jo nivelin ndoshta i tyre, po mund t'i bëjmë ball. Mos harroni se atje kemi humbur vetëm 1-0. Edhe pse janë kampion bote, nuk po e marrin si të lehtë përballjen me Kosovën të martën, e lehtëshme për kualifikimet evropiane 2019. Sa po kemi arritur në Kosovë, duket interesant këtë, në ndeshën e parë patëm fituar 1-0, Kosova kishte ekip të fort, kurse disa futbolist luajnë në Gjermani kështu që kanë kualitet, me gjithat, Gjermania do të fitoj. Takimin me Gjermanët, një futbolist i Kosovës do të marë si mësim. Kjo për neve është një motivim shumë i madhë. Disa futbolist edhe më të rinë pranuan fanela me nënshkrimet të lojtarve mysafir, madje fituan edhe bileta. Në fakt, biletën në këmë vendosë në shqizu me babin. Shumë bileta pritë të shiten deri nesër, ku në stadiumin Adem Jashari të Mitrovicës, Kosova U21 është një koqir i Gjermanisë.